kam një sfidë për juve të vetë. Martu mi jeni të dit, apo? Po, valla. Si dhe tja qele para gruja telefonen e fiton shpërblime. Po, mëse që për thiri gruën që kë kam. Po, që fiton, a? Po, lë që gruja, pëtë. Pëse, pëtë, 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 cili ma shpejt. E zgjani, mas jemi pak si në fund, e zgjani veç për përpër. Një duk, se ka në mduket për muzum bjenë, vëllohë. Isolla me rëpër. Duk si ka shku për sot. E ka në super mësh. Allah! Hajde. You're calling. As një unë të që. Po mduke që as një unë, s'po dojnë me jam qenë. Nasa jam pëpinj. Pëpir me dur. Qele! Qele telefon. Kuku. A sa ti tjetër të lërina? Që kjes ma qeli? Që kjes ma qeli? Fërë tjetër të lërin. Fërë tjetër të lërin. Që qeli? Uqu. Qele. Qele. Spektakl. Ai qeli, a? Jemi të po spektakl për ndryshën live. Hajt ka zëjtash. Halla. Halla. Që për pak me hum shpërblimin. Që që? Që që i fol? Po i tigru. Blerina, asa ti tjetër të bëja qela? Jo. Po e qeli. Tregoj që për pak i të hum. Për pak e shte upë një shpërblim drejtë që tonë. Ma upë një shpijë, në përshëse upë në aprilë. Ta është qa me bo? Një provove të tri erës që edhe vetë shpërblime. Hajde. Mobi Ari, po? Prince Cafe, ki produkte ndryshme më në shmiqit kafe gruz. Po, i shumë. Edhe jas tak për i komoditë. Mas 26 vjetë i piqes gruz. A mo Blerina? Ja. Po, i shpiqeta. Jo, i qes, që shë. Qëllën dhurat për danë dhe të zgjedh? Një shpërblim. Qëllim për danë? Jastak, dëgjuse dhe kafe. Ajde. Dëgjuse dhe kafe, dëgjuse. Besoj që ka dëgjuse, a mund është me hopë? Ajde. Tek shyrim. Amo... Për pak mos me vitu. Që dhe grune, që? Grune s'ka nërë dhe të vinajt goti. Po? Ajde. Ajde. Së vinajt goti s'bo eqë. Fix, dëgjuse kafe. Shumë, fandire. Blerina. Po, valoj, që me herë. Hajde, meri, hajde.